Po më qarrove më vllai? Po falem vllai. Po më qarrove më vllai? Po falem vllai. Po më qarrove më vllai? Po më qarrove më. Po më falte. Po më qarrove më vllai, më qarrove më vllai. Çfarë ka thënë? Po më qarrove më vllai? Po më falë vllai. Po më qarrove më vllai? Po më falë vllai. Po më qarrove më vllai? Po më falë. Po vllai. Po më qarrove. Po më falë vllai. Fal. Po vllai. Vllai. Po. O vllai. Po në. Vllai. Po në de? Më qarrove më vllai. Fal. Po më bën të tërsen. Okej më vllai po. Vllai. A jemi vllai më vllai? Po më vllai. Po më qarrove më vllai. Më qarrove më vllai. Përsëri? Përsëri më vllai? Po më falë vllai. Okej më vllai. O vllai. Ja dora. A më qarrove më vllai? Po më falë vllai. Vllai, vllai ne fal. Të qarron e fal. Ke më vllai? A vllai? Po ke dy sy, njërin ta qarrova, njërin të fal më vllai, të fal më vllai. Faleminderit vllai. A më vllai. Më qarrove më vllai. O vllo, më qarrove më vllai, po më para pasis po ti shkapa vllo. Po jam më vllai, po ti nuk të qarrove më vllai. A më vllai? Më qarrove ti më vllai. Vllai, li se. Trodhka. Ka rrugë jam më vllai. O vllai, vap më vllai, vap më vllai, vap më vllai. Mi vash pijamat më vllai, vap më vllai. A më vllai ti kire, u më vllai. Po, po. Po ata më vllai. O vllai. Më qarrove më vllai. O vllai, po të qarrova vllai. O vllai, po kush është ai vllai atje më vllai? Ai vllai atje. Ai vllai pe babe. O vllai, po e jam vllai këtu. Ja. Dy janë dy. O vllai, ai vllai që i bën. Hajde më vllai këtu. Hajde më vllai. Do këndojmë së bashku më? Do vajtojmë vllai? Do këndojmë vllai? O vllai, ky vllai më qarroi më vllai? Nisa më vllai. Nisa më vllai. Nisa më vllai. O vllai. Nisa më vllai. Po të qarrova vllai. E di më vllai, po nisa më vllai të këndoj më vllai, nisa më vllai. Çashtë më. Via, via, po çon fëmia, në pas kandru qeveria, shkoj te shpia, ky albini, në qeveri, erdha Abdulla Hashimi. Hashimi. Po, po, po. Via, via, po qanë fëmija, në pas kandru qeveria, shkoj të shpia, ky albini, në qeveri, erdha Abdulla Hashimi. Po, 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 po. Abdulla. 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 I kem politikanat më të mirë në bote, për çdo ditë qeverin e ndrojne, nuk e kanë që të përfitojne, po për popull fort menojne. Fort menoj, na kangu, na kangu, na kangu. Fort menoj, qaq fort menoj. Fort menoj, hamomin. I kem politikanat ma të mirë në bote, për çdo ditë qeverin të anrojne, nuk e kanë që të përfitojne, popull, popull, fort menojne. Hamami, fort menojne, fort menojne. Oh, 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 o
Për arsime, për kulture, këta politikana nuk menojnë kurre, për mena regullu shëndetin, dojnë me shito krejt shtetin. Dojnë me shito krejt shtetin. Për arsime, për kulture, politikanat s'mendojnë kurre, për me na rregullu shëndetin, dojnë me shito edhe shtetin. Dojnë me shito edhe shtetin. Lava. O vlaj, po po më ndo me tja përshtat mi Kosovës më vlaj. A mja përshtat? Por në Kosovë më vlaj, marrë dhe klasikja i arrosin të lava më vlaj. Qen nga jugu në veri, në po shqiptarët jemi ni, a? Në përsh Kosovë të vlavje. Vesh në kongë në fjallë po kuptojmë të gjë. Prej Shkodrës në përsh Kosovë të vlavje më vlavje. Qen nga jugu në veri, në shqiptarët krejt e kemi. Vazhdojmë me spektaklin ton, jemi këtu bashk, Bajram, a morën me ta qitë paka? A qitë ma mu, se në ki mangat. O duka, A, se sonte, o, urna, hajde. A jeni kësajde? Po, kësajde. Që e dhe astritit pjaqes, pak? O, që jeni bre, e a dhe mu pak. A dhe ti me ta qitë paka? Mu pak. O, bo, kjo është shumë mirë, në të ardhmen, alkoholi pasër është. Po, shqyra. Ta mamë alkohol në bi 70%. Besëm. Du mu bo alkoholiqar. Pse? Du e mojt alkoholin me vete. Edhe merë. Merë, dikur trëllavë. Po, nështë të mërgjumi ma mirë. Po, qashtu pëthoj doktar. A po, a? Po, pëthojnë pak alkohol të mërgjumi knoqë. E, po, mirë shumë. Po, valohet. Po, qëshia qëshke kalu këtë jova? Pa, i ty bebre mirë, ne, po, me të kalzu drejten. A dit gjatë krejtë kësoj kohë, që këna nejtë mshilë. Po? Tu menu e tu fiqiru. Qështë menon ti? Pa, normal. Gjithë, me fiqeron e kështu. Pa, normal. Erdha një farë përfundimi që ja ju mbo fërte meqme, ja ju mbo dalis me ka krejt. Ja që kjo dyta nuk është. Po thua. Me ty dadahyrë që kjo dyta nuk është. E para. Po thua. E para. Ty bajdi qysh, se një parë, me një vend, ku artistat e mdhaj jetojnë banesat të vësra, e politikant në villa luksoze, a i ven nuk o mirë, qka nuk o mirë atë? Balkan është këmë vëllashke. Plus tash hënes dojna mi mësu dhe do gjukë të huja her një. Tybe pak... Se dojna me mësu, po qëtë kina mësu gjukë të huja? Po kina mësu, po halo kina me mësu në em, hajtë. A halo, se po lypet kjo, a? Po qëshirë, jo, a pëkëshirë televizor në herë ti? A unë po pëkëshirë, ka pakur po mujë.
Ja, pa, di qysh, fëtja u atyne. Le të bëjnë qka dojnë të ke fundit. Ja, vallaj, une ja. Ani, më s'ja u fut asyja, s'ja su në shumë. Le t'ja u fut Bajrami, ja, që të mosht. Qa me do? Dhe? Ja, në tirë, ja, një vlovi në telefon. Ha? Aj që du në mas shumë. Pa, to që do në dihet. Pa, pas aj halësht, thek, o morë nisht matematik. Dhe? Ti! Thash, ti nisht. I familjes tërë. Qysh ki mujt ti me morë nisht kur ti e geni? Tham pyti mësusja sa u bojnë 5 plus 3. Edhe? Thash, edhe 8. Thash, po. Mas ne i tham pyti e 3 plus 8. Thash, po i njëti më të. Taka, qa shkri thash mësusës? Qa me bo? I vëcën zdin. Po, e mora do mishë atë që jau këmbo hazër. Haj, thash, gjithartë, shkoj atit. Edhe tisha dhe t'jau qaj. Kur hap, hap, shkaj aty, kur të dira, po del. Shëriti, ti në shëretav. Ti s'na ka shëretav më ti. Po. Po, i kish marrë fëmin. Ta shë shëret. Po m'jan t'a keqë që m'fajl, tha shumë. Po shkoj, tha të motra ime, se nuk kam qenë më ti. Tërë dhe mërë. E ti tha knaqë shumë me vlaun të anë pëmër. E tha shë na knaqë shumë. Unë e që ta e pres. Po, unë t'u i përgjo fëmit, ata një shtës e ta tu kesh. Kur dikur thash, më stalë shaj bashkë qashtë me shkuatin. Shëhera thash, për shambull me bo me hithë një rrugës. Edhe pe gjonë, pare edhe të rrungë. Qa kishe marë? Jo, tha, qka kishe marë? Te, thash, unë i kisha marë pare, të normal. Ta, jo, tha, unë i kisha marë trurin. Sa ja, din full gramatiske. Thash, po normal që e merë trunin. A, shëhera, gjithë kështë e merë për ata që ako nevojë. Absolut. A janë dërta, a? Pa, pa, pa. Së më ishe me lëshu pashku? Së më ishe atë dërta. Pa janë dërta, tu shku. Që të më kishë dhimë, ne e më të nditën, masare. Nej, se hina, mrena, tu këzu vlovi, është që lëmë vlovi që i ka ardë mëtra, lëtë që ka jemë, ne, ne, këni. Hajde, tha të hojna bëk, ta që tha pi bëj, tha do vë, o, ne. Ta shë, ja, ta shë ka pru mëtra mish, qëfar vë, e te qësë mishin, e tullëm, e ha, e keshe, bëha i gare, e sene, kërdikur për thëta, shkaj tha kjo e jemja të motra vetë, ta se po dojnë tha me dollë në shopping, si në dollë moti. Ta shë vallajnë, ta shë gjuna po vjenë. Ta qka? Ta shë bëllë shtire ka posë motra vetë, që të ko, mëz vetë. Na em, një me ka posë shtire. Se që ka posë aja? Qëre, këtu gra që jënë martu për pare. Po? Shumë e kanë posë shtire. U dofshin me këshyrë burin, dhete natës kishin ku mi hargjit paret. Po, që të dit, shtira, ta nga valla. Shtire kanë po, në vetë. Që ata jo pak u shku atë jadën për dhete. Po. Po, edhe di shka kom një shumë interesant. Qa ke një edhe ti po nina? Po, po, këto e lash, për fund e lash, që ta din, si ka i mak. E niva një fjollë të urtë të meqme popullore. Po? Mas shumë ti komorë për që ata. Tha që shtu, nga një krejt, jo që apë nga këqërni, se për krejt për vlejke, kjo a jo vëqë për mu. Demit, kur më si dilë për para. Kalit, kur më si dilë për mas. Po? Edhe idiotit, kur më si dilë në asë një anë. Asë një anë në anë? Hishë, asë një anë në anë. Pa ju përshëndesë, shko a mi këqyra këtë i shëhreti, pe shëpingit, dhe. A, po, a, isha, a, isha Allah ka bledi që ka unë ima në fënda. Isha Allah, mo, isha Allah. Mo, tra vetë për mdhimët se për këto. Për këto për dhimët? A, i dhe ju Allah. Në të një njërë.
ha ha ha. O aki mogno teshkan shkoja i pini prap nkar koja shimi. Paskavesho albini kravate, albini kravate. Nuk i shkoje, nuk i shkoj for gadoni mandate, tjallaj ky mandate. Paskadole, paskadole albini. Balkone zelje treja, zelje treja, prapundot fi to je, prapundot fi to je. Iha ha ha, o vake mavla teskar koja ljubini e prap nar koj hašimi. Iha ha, ova gimovna teškaj koja ljubini, blagaj koja živi. Dhe kemi kaluar në rubriken promocion. Zonë e zotri do të vi sonte për të promovuar këngën e ti. Për ju, për ne, për të gjithë, Blerin Berisha. Hajde, Bleri, mirë se erdhe, s'du me t'a dhonë dorën, ti je luftari liris, kështu ma kështu dhonë s'tu të shisë, se si e tu t'pej seneve më matë më dhaja, e lene ma prej virusit, mirë se erdhe. Dalim pak më në dritë. Mirë se ju zhejna em, deshta më ju përshëndet për ftesën që keni bo, dhe një herit ju dëshëroj një misionet që është mjaftë shikushëm, që është dëmërami, që do të shtune nuk vi mas flem pa për cilën misionin tënë, se është shumë familjar dhe shumë i shikushtëm. Mirë, Blerim, ku punon tani? Unë punoj në shoqatë e familjë dëshmorëve, jam sekretar në Degën e Prishtinës. Mirë shumë, edhe je marrë me këngë, edhe si i ri, edhe tani, edhe ke realizu disa këngë kove të fundit. Unë si i ri jam marrë me muzikë, kom dash muzikën gjithë një, e kështu që edhe po du më marrë me muzikë, dhe gjatë kohës sa kemi ndaj ka pak pandemisë dhe ka shpia, shpecim ka pas kohën edhe ku bo disa kongë, një album live prej 10 kongëve. Live, me kanë keni punu? Po, kom bashkëpunu me Edonja Hirin, djarë shumë të i Prishtines. Mirë shumë. Dhe albumin, ja kom dhonë për lansim Remi Production. Të Mitrovicës. Po, Mitrovicës. E, po, mirë shumë. Blerim, e promovojmë kongën? Edhe gjithë do t'japim dorë trokitje, me shpresë e dëshirë që zërit mos ndalet, kënga t'je hoj, edhe Blerimi t'këndoj. Faleminderit shumë.
E pra, ishte kjo e tëra. Si gjithmonë. Fleni mirë, ëndroni bukur, zgjohuni në paqe. Natën e mirë, miru pafshim javës tjetër. Miru pafshim.